Ju e dini mirë se të gjithë kena me vdekë një ditë. Edhe atë që ka kemi mbjellë në këtë botë, do të akorim. Të ndërshë në vëzër. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa ta'ala, ngren njeriu, ose një rob të mirë, një njeri të mirë që ka bërë vepra të mira këtu, në shkallë të lartë në xhennet, edhe ai kur të ngritet lart, ka muhabit pak, edhe ka me thonë, o Zoti im, shumë benalt muë, unë si kam punë të bashkë për këto. I thotë Zoti, rrëdhe atë se dikush tjetër ka punu për me qenë ti këto. E kush qenë kaj? Thotë, fëmijë të tu. Fëmijë të tu si ti, pasi si ke vdekë, ata kanë dhënë sadaka në mend babës. E kanë bën, kanë përmend babën, kanë bën dua për babën, kanë bën lutje për babën, kanë lexuar Kur'an, kanë ndihmu jetimat, e kanë bën këtë, kanë bën këtë. Por as ka këtë gëmrin këtë shkall, që ti me punët e tua se ke merituar, me mirë po e kanë bën fëmijët e tu. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dëgjoni këtë hadith, kjo vlen për ata që ato fëmijë që janë të shkolluar, punojnë me shkollë, punojnë me diturinë e tyre. Thot, men kare el Kur'an. Thot, aji cilë e lezën librin Allah subhanu wa ta'ala. Wa ta'alleme, edhe imëson tjertë. Wa amile bihi, edhe punon si pas Kur'anit. Në ditën e gjikimit, ullë bise walidahu, tash ki djali, ose kjo vajza, e kanë me pësu Kur'anin, punen si pas Kur'anit, prinderit e këtire fëmive, do të uvishet, do të vëndohet një kuror prej drite. Kuror. Që, për shemull kishalli, a më zman dritë kishallien. Së kuror kjo, shalli. Kuror. Edhe ka me bo dritë. Qëfar drite? Thotë si kur drita e djelit. Në po drita e djelit se e forta. A më dhësh me e bëkështu? Bashë. A ta shau pak djelin. Nuk më dhësh. Që ashtu dritë ka me bëkë, ajo kurora, aty prindit që fëmija i vetë ka bëkë të mira. Edhe thotë la ju kawim, që ajo kurorë, në që se vendonë në peshore me të gjithat mire të kësej bote, nuk mundën me jashku të mire të kësej bote. Që e kurora prapë me e mire. Edhe ta është kanë me thonë, si vendodhë i kështu, baba dhe nana kanë më abytë, si vendodhë i kështu, shumë benar, shumë të mira, shumë të mira me. Atëherë, ju i përgjigje dhe thuët, se fëmijët e juaj edhe kanë lexuar Kur'anin, edhe kanë punuar si për Kur'anin, edhe kanë ndihmuar, edhe të gjitha fëmijët që kanë pas nevojë popullore i kanë realizuar.